Kërko parazykime ndoshta nga shoshtëria pak me gjerë, nga familjarët, pëse ndoshta? Jo. Qëndrona shumë? Mu nuk kom pas parazykime ati shka. Si jetë po kalen? Mirë, jo. Mirë, fajnë derit jemi, vre emisionin 05, pyta që kam për sot, cila është gjëja që bën më së mirë? Luj dot loja kompjuterike, më së mirë dhe që doj bëj. Më së mirë dhe? Pra. So urë ndit luna, më mbrejnë? Valla luj, 8-9 orë luj. 8-9 orë? Pa. Pa unë olë heq, a mrena 24 orë, 8-9 orë? Mrena 24 orë, pa, 8-9 orë që ashtu. Ok, në regula, po më tre gana, ty që është e luj, se nuk e kuptuva, a fitan, a është... është si konter që është luj në shembu, a është do të është luj strategjike, që është është? Sa e i mirë të natë luj? Po, ju janë dojdikon, ko marë pjesë në turnire. Qa të dhe bëjmë asë mirë, ta është po të pesë pak ma gjërësesh. Po, ju janë dojdikon i mirë. Po, në Kosovë kom lujtë Macedonisë, se i Macedonisë jam. Ok, në rejo, ka përfitime, ka të turnire, po? Po, ka, normal që ka, po. A do në tregën, sa është e vështirë për shembull natë luj për me u shpall fitus? Po, është e vështirë. Se besom ende nuk pedi atë luj. Është e vështirë shumë. Është e vështirë se luj për shumë punë dhe për kushtim. Po. Ok, ta shë so vite më thëtë që e bën këtë luj? Që 10 vite. 10 vite? Po. Të njëjtë në luj gjithë mund? Njëjtë. Kom luj të dhe kontarë shumë, po nuk jam si kur këto, normal. Në mes kanterit edhe kësoj lujës tjetër. Cële në zhjevë? Normal, do të në zhjevë. Pse? Qka e veqon atë luj? Si pas të gjithë? Luj që e kom me pasion edhe që më hecë ma mirë edhe kuptoj shumë ma mirë edhe gjej vetën që aty, më relakson ma shumë. Po, fillim e shte që ke luj kantar, apo? Po, kantar kom luj normal, si krejt. Si krejt rinia, po që shu bindë dhe mandejti me doli kjo luj atjetër? Po, më kanë bindë rrethi shoqnia, ma kanë sugjeru edhe kërë kom provu e kom pa se është mirë edhe që shtu e kom gjejt vetën. Ok, në regull, të pësë pak tash për shoqërinë. E ke shoqërinë do shta që mirë me këtë loje, luajnë këtë loje, apo vetëm të ija i nga shoqërinë? Jo, dhe shoqërinë i kam. Edhe po, pas kësë gjithë i kejtë? Po, bashkë, në kejtë me shokë, po. Ok, në regull, ko para gjykime ndo shta nga shoqëria pak me gjerë, nga familjarët, pëse ndo shta? Jo. Qëndrona shumë? Mu nuk kom pas para gjykime adi shka. Ja kom spjegu, nëse ja spjegon mirë edhe më kanë kuptu, kom pas mirë kuptim, gjithmonë. Po, diçka o punën? Për momentin jo. Për momentin jo. Mo është prejsoj luje? Ndej dikon po. Ok, në regull. Këtheja që jenë nga Macedonia? Po. Pës pak për femrat e Kosovës. Si i vlerëson? A jenë lidhje? Jo, si jenë lidhje, po jenë shumë të mira. Jenë shumë të mira. Një not? Jo, kësha dhonë valla 10. 10? Po, po. Pse 10? Po se jënë ma open-minded, me thona, dhe ma jënë... Se ma dalim kanë se të në Macedoni, shembo. Se dhe kom studiu edhe këtu edhe pra. Cëllë në qytetë Macedoni se të? Në Kumanov. Kumanov. Unë këmë dëgju që edhe femrat e Macedonis janë gogjat bukra, sidomos për ato të gostivorit edhe cilat i përshëndes. Asë se di gostivorit. Në mes të gostivorit edhe të Kumanovës, cilat janë më të bukra. Normal, në Kumanov. Gostovarët nuk e di, nuk jom komfort edhe si një. Ok, në rejull, bëra shako, sepse kam shuqa atje dhe për ato vetëm dhe isha di përshëndes. Nuk i një fort, falim dhe. Ok, në rejull, përshëndes, kalio mirë. Falim dhe të dhe ju, kalio një mirë.